harxojmë përqindjen më të lartë të çdo vendi tjetër të rajonit ton si përqindje ekonomisë. Pra si përqindje ekonomisë ton, ne jemi sot më solidar, më bujar, sistemin e më zemërgjër, se maqedonësit, se serbët, se malazez, se vendet bashkimit europian si Greqia, Bullgaria, Rumania, që fqinjën tanë dhe harxojnë më pak. Dhe në fakt, ke fondi ndihmës ekonomike, vendet e tjera harxojnë më shumë për ndihmë ekonomike sa për aftësitë kufizuar. Ne në Shqipëri harxojmë 150 milion dollar për aftësitë kufizuar dhe 50 për ndihmë ekonomike që duhet ishte anasjellta. Tani, ka njerëz që ta besojnë që në këtë vend ka më shumë invalid për 1000 banor se sa ka në Irak, se sa ka në Afganistan, se sa ka në Siri që bëhet luftë. Kështu që këtu do të thotë që ne kemi pasur abuzime pafund. Në komisione mjekësore, në mënyrën se si kemi vlerësuar. Dhe leta themi këtu, ne jemi të majtë dhe djathtë, për leta pranojmë këtu, që të dyja partitë, edhe majtë dhe djatha, kanë pasur një bashkëpunim korrekt në abuzimin e fondeve ndihmës ekonomike. Taksa paguzve nuk u shijon vjedhja qyl, sepse këto lek nuk janë të shtetit, këto dikush i pagun. Dikush i pagun. Sot dikush i heq nga xhepi vet që është në punë, ju nga taksat që jeni në punë, dhe i paguni për njerëz të tjerë. Kjo është arsyeja pse e thamë drejt në kryetari, e kemi quajtur Shqipëria solidare. Se ndihmë ekonomike do të thotë që shteti i jep lëmosh njerëzve. Shqipëria solidare do të thotë jo më jo, ca shqiptar që janë punë, nga lekët e tyre i heqin më njëan dhe ja japin shtetit që t'i japi këtyre. Pra kjo është shqiptari që i jep lek shqiptarit, se shteti vet nuk ka lek. I mbledh nga taksat. Dhe nga taksat i shpërndan për projekte si Shqipëria solidare edhe gjithë financimet e tjera. Gjë e parë që duhet të bëjmë është ky digitalizimi. Pra ta fusim gjithë procesin në një proces kompjuterik. Që nuk kupton që nëpërmjet kartës identitetit, ne të kemi mundësi të verifikojmë me databaza tjera, nëse dikush ka regjistruar një makinë tek regjistri i automjeteve, nëse dikush ka regjistruar një pronë hipotek, nëse dikush hyn e del jashtë Shqipërisë, qoftë se shkon çdo fundjavë për shopping në Itali ose në Greqi, çeke si ai i fiksit që të shijo ka legu let, po nuk është se paske nevojë. Dhe gjithë databazat e tjera ku ne bëjmë verifikimin. Është një mënyrë gjithashtu që ndihmon komunat dhe bashkitë. Pse? E heq presionin. Kemi sjell një propozim konkret. Dhe propozimi konkret është ky, që për çdo fëmijë që shkon në shkollë, duke filluar nga shtatori, dhe për çdo familje që e provon që fëmijët janë të vaksinuar, ne japim një buxhet shtesë. Pra, ne i shpërblejmë njerëzit për sjellje të mirë. Në çdo vend botës, kur vjen puna te këto shumë më modeste, se nuk janë shumë të mëdha parash, gratë janë më nikoqire, i administrojnë më me kujdes, si thon tironcit, ka urdisën më mirë kur i menaxhojnë zonjat. Dhe ka më shumë duk leku kur e menaxhon një grua sesa kur e menaxhon një burr. Nuk themi 100%, po në mbi 90% rasteve na rezulton që është një grua që e menaxhon këtë parë më mirë. Kjo do të thotë që dhe në çështje sidomos dhuna në familje, kemi parë që ky proces fuqizimi ekonomik dhe financiar i grave ka prodhuar familje më të shëndoshme dhe ka prodhuar burra që sillen në mënyrë më korrekte dhe janë më të kujdesshëm.